Arestojt për mashtrim drejtoresha e mjedisit në bashkin e tiranës Viola Sterio. Si pas policis mësojt se për zyrtare në institucionit vendor të krye qytetit, gjukata e koqës kështë vendosur masën e sigurisë arest me burg, pasja ja ka mashtruar subjektet të ndryshme trektare, se do të ndërhynte që ata të përfitonin projekte nga Agencia për Zhvillimin Bujësor dhe Rural me vlera miliona euro. Si drejtoreshe drejtorisa administratës Shtetërore në Agjensin Komptare të Shëqërisë e Informacionit, 39 vjeqarja u kishte premtuar subjekteve se kishte akses të ndërhynte në projekte të AZBRS që ata të përfitonin grante dhe në këmbim të tyre, ajo ka përfituar nga 5 persona që e kanë denoncuar 324.000 euro ryshfet. Syri Televizion ka zbardur të pesta denoncime të atyre që kanë dhënë ryshfet për të përfituar grante nga zhëbëroja, të cilët akuzojnë sterion se i ka mashtruar pasi nuk kanë përfituar as një projekt. Si pas Prokurorisë e Koqës, mësoj se më 12 djetor 2022 në Prokurorin e këti qyteti ka përkalzim një qytetar nga Koqa, i cili i kishte një pronë në Voskopoj dhe në të donte të, të ndërton të një hotel. A i përmes një të njohur kishte takuar vjola në atë ko punoj se akshit, e cila i kishte premtuar se do të ndërhynte tek AZBR-ja për të përfituar një grant. Fillimisht denoncuesi ka dhënë Sterios 57000 euro dhe 1 milion lek por edhe më herët ka pasur denoncime për Sterion. Një qytetar nga Pogradeci ka akuzuar drejtoreshen e bashkisë kërë i qytetit, se i ka dhenë shuma parash për të përfituar projekte. Në filim i ka dhenë 9.000 dhe më pas 28.000 euro, dhe në kombim si pas denoncuesit do të merte një grand ga zhëbëroja me vlerën 1.2 milion euro për të ndërtuar një bujtin. Një tjetër qytetar nga koqës i pas i ka dhenë Sterios 160.000 euro, pasi ajo i ka premtuar një grand prej 2.2 milion euro. Pas disa muajsh denoncuesi i cili nuk e kishte përfituar grantin, i ka kërkuar Sterios të jakëthen të shumën e parave, por ajo i kishte thënë se grantin nga 2.2 milion euro të të shkonte në 4.5 milion euro. Por denoncimet në drejtim të saj kanë vijuar edhe nga një tjetër biznesmeni cili deklaron se si së bashku me dy orë e ti do të ndërton të një resort në Voskopoj, por këta i ka dhenë Sterios 90.000 euro, pasi kjo e fundit i ka premtuar se ka aplikuar të kashë bëroja për ndërtimin e resortit me vlerë 2 milion euro. Nga shuma prej 90.000 euro, Sterio i ka këthyër denoncuesit 20.000 euro, pasi kuj fundit ishte informuar se në emër të ti nuk ishte bërë as një aplikim për të përfituar financimin. Me kontrat noteriale, Sterio i njëte detyrimin prej 90.000 euro dhe nëse nuk ja këthen të brënda gjashmuesht, do i linte si garanci banesën e vjerit të saj. Por Viola Sterio është një emri njërë për partin socialiste, përveç se ka mbajtur pozicionet drejtuese në administrat e emri 39 vjeqares është edhe në listën e personave që japin kontribut për Partin Socialiste.